Pyetja tjetër, Ilda, ka të bëjë me lista dhe hersin. Këto janë të dhëna që interesojnë vetëm atyre që duan të kandidojnë në zgjedhje, por duke qenë se janë bërë pjesë e luftës politike, le t'i shpjegojmë se për çfarë bëhet fjalë. Doris, me apo pa reform, në fakt vota preferenciale do të aplikohet në këto zgjedhje, pasi tashmë është sankcionuar që në zgjedhjet e shkuara, por politika duhet të japë një zgjedhje ende se si do përllogaritet kjo votë. Në fakt ka pasur një propozim nga ana e Partisë Socialiste për të ulur vetëm pragun e votave që i duhet një kandidati të rreshtuar në pjesën humbëse të listës për të kaluar në pjesën fituese. Nëse në zgjedhjet e 2021-shit duheshin 10.000 vota për të thyer listën e kryetarit, në fakt Partia Socialiste kërkon që ky prag të ulet në 7.000 vota, ndërkohë nga ana tjetër demokratët nuk kanë bërë një propozim konkret të paktën të shkruar në draft sa i takon pragut apo të quajtur ndryshe hersit, por në fakt në tryezën e negociatave ka pasur një propozim nga ana tyre për një formulë miks dhe formula më e afërt e cila po negociohet dhe mund të kemi një dakordsi të mundshme me socialistëve dhe demokratëve është që pjesa e parë e listës, 1/3 e saj të jetë mbyllur, ndërkohë kandidatët e rënditur më poshtë kësaj liste të luftojnë për ta thyer atë, pra për të bërë pjesë e listës fituese. Edhe për këtë nuk kemi ende në fakt një dakordsi, negociatat po zhvillohen mes të mandatuarve të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, por palët pritet që të gjejnë një dakordsi në mënyrë që në mbyllje të këtij sesioni të mund të miratohen të paktën dy vendimet e gjykatës kushtetuese sa i takon votës së diasporës dhe hersit. Ilda Menga, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.